duke qenë se është një prej vendeve me më shumë thatësirë në botë, Emiratet e Bashkuara Arabe kanë vendosur të krijojnë vetë shiun për të luftuar temperaturat e zjarta që kanë arritur deri në 50 gradë Celsius këtë verë. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Shiu formohet duke përdorur dronë të cilët fluturojnë brenda rive dhe lëshojnë shkarkesa elektrike për t'i bindur që të përplasen dhe të prodhojnë rreshje. Vendi Arab shpreson që kjo teknik të ndihmoj në rritjen e sasisë vjetore të shiut që bie në vend. Një video e publikuar nga qendra kombëtare meteorologjisë tregoi një rrebesh të vërtet në rrugët e vendit, pavarësisht temperaturave tepër të larta.